Jemi rikthyer drejt për së drejti në minutat e botrorit, edhe pse janë minutat e botrorit në këtë pjesë nuk do të flasim për futboll. Në studio kanë arrit të dy mysafirët tanë të pjesës së dytë, Robin Krasniqi, kampion Evrope në EBU dhe Luan Dreshaj, menaxher i Robin Krasniqit. Mirëmbrëma, mirë se ardhët. Mirëmbrëma. Fillimisht urime juve për këtë titull të dyve, më shumë Robinit normalisht. Po urime edhe Emanuelit, se gjithmonë gëzohet kur sillnin në studio trofe. E sidomos kur fitojnë në korreshon televizor, alo më shumë zonë. Robin, urime për titullin kampion, mirë se ke ardhur në Klan Kosova. Faleminderit. A është ky titull i më i rëndësishëm karrierë? Deri tash është një titull më të vërtet shumë i rëndësishëm, besoj që deri tash ka vlerën më të madhe për aty në gjithëve çka i kam. Po qëllimi kryesor dihet që ku është, nuk do të ndalem, po patjetër duhet ta mbrojmë disa herë, e mbrojmë me një mburje shumë të madhe, sepse ka një vlerë shumë të madhe. Nuk është pak me konë numri 1 i Evropës, po kështu ashtu qëllimi janë është me konë numri i parë i botës. Luan, jeni për herë të parë në studion tonë, tregoni pak për shoqërinë tuaj edhe për marrëdhënien e juaj zyrtare që e keni me Robinin. Qysh jeni njoftë dhe qysh ka filluar bashkëpunimi juaj? Është pak probleme për mbledhjen e pak minuta, këtë punë, në fakt na kemi folë disa herë se mund të shkruani një libër për këtë marrëdhënie, na jemi këtu. Kur do ne më shkruaj libër? Jemi njoftuar në vitin 2006 kur Agjiu ka qenë në fillim të karrierës. I ka pasur avërsisht 5-6 meqe, edhe në atë kohë ne kisha kriju një webfaqe të boksit, Albanian Boxing, që ju përkiste boksierëve shqiptar. Në atë kohë nuk ishte shumë. Agjiu lajmëroi tek unë, edhe kështu u lind kjo shoqëri, domethënë që nga fillimi kam pasur ka një talent shumë të madh, edhe kam pasur që ka nevojë për një mbështetje që disa njerëz që i kanë pasur mundësitë me jap nuk ja kanë dhënë, kurse unë me ato mundësitë e mia në një moshë shumë të re, dytë jemi kanë shumë të re, unë kam 21 vjeçar, Agjiu 19 vjeçar, ja kemi filluar një farë karriere, në fillim në mënyrë këshillimi, masanella në mënyrë menaxhimi, deri tash ka shkuar shumë mirë. Sa ka qenë e rëndësishme kjo luftë e Agjiut? Kjo ka qenë shumë e rëndësishme. Nëse shohim nga aspekti sportiv, nga aspekti tifozërisë, nga aspekti i sukseseve boksit shqiptar, ka qenë një ndër duelet më të rëndësishme që kemi pasur, domethënë në arenën e boksit shqiptar. Nga aspekti im, ka qenë vetëm një luftë ndër shumë tjera të cilat i kam mbaruar me shumë sukses. Unë e di sa ka potencial, e di që ka mundësi me fituar edhe disa titull të botës, kështu që për mua më të vërtetë ka qenë vetëm një luftë, mirë po titulli domethënia kundërshtari me një përvojë shumë të madhe si ish kampion i botës, duke mposhtë ato në një mënyrë shumë mirë me 10 raunde e përsi, ajo ka qenë diçka e jashtëzakonshme, domethënë. Fola pak për organizimin para se të kalojmë me disa pyetje rresht për Robinin. Si ka qenë organizimi, pak më në detaje? Organizimi rreth këtij dueli? Rreth këtij dueli, arena, pjesa, shikues, çfarë thonë? Edhe kjo ka qenë pak e jashtëzakonshme se kemi pas një sponsor kryesor që quhet WE, ata e kanë marrë organizimin e WE Arena ishte. Edhe arena i përket atij sponsorit. Po. Edhe WE do të thotë është një kompani që na mbështet neve, edhe Robinin e ka si fytyrë të kompanisë së saj. Edhe ata e kanë marrë mbi vete gjithë organizimin në Bad Tölz, në një vend afër te Bavaria, po, ku Agjiu në fakt është rri, që nga mosha 17 vjeçare jeton atje, edhe kemi të tifozëri shumë të madhe, domethënë sigur nga ana e bashkëtetarëve tonë, ashtu nga ana e shumë tifozëve gjerman, u kanë një mbrëmje shumë e mirë, dhe gjithçka ka shku sigur që është dashur me shku, përgatitjen e kanë fenomenale, ajo është Përkraja ka qenë shumë e madhe, kemi një edhe të panë aty e brodhoritje, përkraja ka qenë shumë e madhe. Patjetër, mirë po qelë si suksesi ka qenë dhe përgatitjet e mira. Me trajnerin e ri që e kemi tash 2 vite, Magomed Shaburov, çdo gjë ka shku siç duhet. Edhe atëherë o ke punë shumë mirë në duel. Edhe kjo e ka arrit atë qëllimin kryesor të mbrëmjes. Robin, sa jeni servitur për këtë meç dhe ku jeni servit? Para se dinte kjo pyetje kisha pas edhe në dëshirë që ti foli vetëm 2 fjalë për Luanin, se janë plot 13 vjet që punojmë bashkë. Edhe ka ardhur koha që edhe në duna ti falenderona këtij njeri. Jemi që një kohë
shumë të madhe, thuaj aty jemi pjekës bashku, edhe gjithçka që kemi ndërtu deri këtu, nuk është normal që është puna jeme fizike, po për diçka me ndërtu shumë profesionale, duhet edhe një menaxher i mirë, edhe një këshilltar i mirë, kështu që Sigurisht. Luani i ka përmbush të gjitha, edhe u koni njëri edhe shok, po edhe njëri si familjar. Aq, domethënë, e kemi pas një besim në vetveten, kështu që Luan, faleminderit. Lutem. Mirë, sa e një stërvit, Robin, për këtë? Të une, domethënë, disiplina edhe mundi nuk ka mungu kur dhe mundu se cilën herë vetveten ta ngi me sport, po gjithmonë thom që më të vërtet nuk di mu ndalë, kështu që kum pas përgatitje shumë të mira, jem konë mas mirë të thuja ti, edhe u pas suksesi se sa jem përgatit. Po më duket para se me i mund tjertë, Robin, ti po ki qef me i mund vetën, se cilën herë me Po deri sa të vi normal të mbrëmja e boksit është, thëmë gjithmonë se jem kundërshtari më i madh i vetvetes. Ka shumë punë, duhet si në ushqim, si në përgatitje, si në shumë sene, shumë sene tjerë duhet milon anash për me konë shumë i koncentrume. Robin, të kemi pa ndryshe në këtë meç. Unë personalisht jam kënaq të e pa atë luftë, edhe ka qenë ndryshe strategjia. A është bërë ndryshe edhe stërvitja, apo thjesht ka qenë një moment edhe ke vepruar në bazë luftës aty për aty ke vendosur mënyrën e boksit? Është konë një strategji shumë e madhe dhe për i trenerit. Kjo është konë një hap shumë i rëndësishme, ku konë edhe i rrezikshme, po konë koha ku kemi thonë nëse na kemi punu kaq shumë vite, është ardhur koha me rreziku, me marrë një trener tjetër edhe pse nuk u konë shumë lehtë, se u deshke me ndru vendin, me bo shumë sakrifica tjera, po kom thonë që nuk du me lonë mundin tem, që ka në shku 11 vjet tjera mas, nuk du me lonë me shku hoq, kështu që du me provu edhe këtë hap, edhe nëse është shumë zërë me bo këtë sakrificë, se gjithmonë është njëri pa familje, pa shoqni, veç vetë, po kom thonë për këtë sport të kom një dashni shumë madhe, jem gjendje edhe shumë e sakrifiku. Kështu që ja kemi arrit qëllimit, jam shumë i kënaqur që e kam ndërtu një tim shumë profesional dhe shumë të fort, edhe u konë një diçka që edhe kur kam hup, jem konë një, thëmë nashta më i mërzitni, po edhe në ato momente ja kom fol me vetveten edhe me njerëz që më besojnë mas shumë ti, edhe ju kam dhonë fjallën edhe ju kam bo beqe edhe titullin e botës kom e marrë. Edhe pse jem sot kaq poshtë, po kom u qua, kom e fitu. Jo, si poshtë të renditëshë 22-tin botë? Kur po mendoj, aty kur e kom një vetin që isha poshtë. Kështu ndoshta emocionalisht, po? Jem konë shumë edhe kom besu gjithmonë vetën, kështu që jem shumë krenar që e marrë dhe petë, kom fitu edhe një kundërshtarë konë shumë klasë. Kalojmë aty. Regjia do të na japë raundin e parë, do të shohim pamjet e meçit, do të na japë regjia raundin e parë, ja këtu, do të thotë një grosht i jashtëzakonshëm yti në raundin e parë në Rusin Kashtanov, ja humbi ekuilibrin. Sa ka rëndësi që t'i japësh goditje të fuqishme kundërshtarit në start meçit? Është ka rëndësi shumë të madhe. Ja po shohim. Bele kam ditë që e kam një kundërshtar shumë të fortë, është konë edhe kampion bote, edhe i ka vetëm prej 38 dueleve, i ka vetëm 2 humbje për kampionat botnor. Kështu që e kam thonë 5 sekundit parë duna me konë shumë i koncentrume, edhe normal që 5 sekundit parë kom u mundu që talendoj shumë me tranet e mija dhe t'jem gjithmonë t'i kallëzoj dhamë që jem shumë i gatshëm deri në vdekje, ose fitore ose vdekje. Kështu që ka funksionu. A ka qenë ky meç më i vështirë se sa që ti e ke mendu, a ka qenë e kundërta? Në karrierën time kam pas shumë ndeshje, kështu që çdo ndeshje është shumë e vështirë, po përgatitjet, kur i kam përgatitjet si i bëjmë ne, nuk e kam problem. Sot është që t'jetë e vështirë, sakrificat e rona harrohen kur vjen suksesi mirë. Okej, tek kësaj po e shohim pamjet, e informojmë shikuesit se Robin Krasniqi në karrierë përfshi edhe këtë fitore, ka 48 fitore, 17 me KO dhe 5 humbje. Kundërshtari i tij në pamjet që po e shohim rusi Stanislav Kashtanov ka 36 fitore, 21 i ka përfunduar me KO dhe vetëm 3 humbje, përfshirë pra edhe këtë humbje të Krasniqit. Lufta ndryshe, po e përmendin edhe një herë në këtë mes, kemi vritur strategji tjetër. Vendosët aty për aty, apo si?
Plani është konë normal që domethënë strategjinë kryesore dhe punën kryesore për strategjie ka trajneri. Unë e kam një besim shumë të madh në punën e trajnerit, se e ka një përvojë shumë të madhe, ka bërë edhe shumë njerëz kampion bote. Lani ashtron kontaktin e Magomed Shaburov, edhe normal që Lani njeh shumë mirë boksin dhe kur më ka thonë që është vetëm një mundësi që të shkojmë te ky trajner. Normal që e kemi marrë këtë mendim së bashku dhe jemi shkuar dhe u konë mendimi shumë i mirë. E kemi kallëzuar një sukses shumë të mirë, besoj që kemi marritë edhe shumë suksese tjera. Pse nuk pranu të luftë nga afër? Nga këtë kundërshtar? Po flasim gjithmonë për mesin e fundit. Jam koni përgatitur edhe për luftën e afër, por përderisa ka funksionuar plani jam, nuk ka marrë asnjë tiranë edhe pse ishte një kundërshtar shumë i klasit botnor, atëherë pse ti afrohet atij një mundësi. Do të shohim regjia do na e për raundin e 9, ka të qenë do të thotë vetëm një moment i kesh për ju në krejt luftën, po besoj, tek raundi këtu tek raundi 9. Na i komentohet çka ndodhi? Ku veshin një atë moment të keq. Jo, tash do të shohim. Ishte një moment do të thotë kur pranove luftë nga afër dhe i pranove disa goditje, pastaj po shohim edhe çortimin e trajnerit. Jo, është unë po them, jam koni gatshëm edhe për luftën e afërt, edhe për luftën distancë, por përderisa ka funksionuar ka funksionuar plani jam, pse më ja ofruan atij atë plan. Një mundësi shtesë. Një mundësi tjetër. Po në rundën e 9 ai e ka kuptuar që çdo rundë ka hub deri në rundën e 9, kështu që është aty e ka pas vetëm në shpërthem. Aty ka marrë edhe të folën e trajnerit që është vetëm një mundësi veç me KO. Kështu që ky ka fillu domethënë 30 sekondat në minutën e parë, gjithë me forcë, me kështu po unë jam gjithmonë i gatshëm edhe në distancë shkurtë, edhe në distancë gjatë. E kemi parë trajnerin ka folë shumë, ka komunikuar shumë gjithkohë, sidomos pas raundit e 9. Na tregon çka ka thënë pak a shumë. Saktësisht se pastaj do ta shohim, do të na jap regjia më vonë raundin e 10, aty është përthyet. Trajneri ka një punë, unë e besoj shumë trajnerin, edhe kemi pas gjithmonë një plan që na me lujtë sikur PlayStation, do më thonë aja ka jep komandën, unë kam vepruar. Edhe ka funksionuar shumë mirë, ne kom pas kundërshtarin para me, po menti kom pas gjithë kur ka fol trajneri, kom reaguar më njëherë, se normale është më i qetë dhe është më mirë, kështu që edhe besimin e kam të që e di që ka një provojë shumë të madhe, edhe plani janë në kom kështu që si të fol ajo në me reagua. A është vështirë me vepru me komandë dikuj tjetër? Po normal, të 90% boksierëve nuk mundën kur me reagu, kështu është më të vërtetë, duhet me mujt njëri mas parti me bon këtë punë, atëherë me prunë ring. Po, unë jem shumë i qetë, pa marrë parasysh kur do që tjetë, unë e bëj atë planin tamë edhe nuk e kam frikën, e ndëgjoj trajnerin. Kuptoj unë, si kur tash me thonë Valoni, Emanueli dhe Maki përfundon e emisionin edhe ne e përfundojmë, ashtu dhe trajneri i Krasniqit thotë dush me fitu dhe Krasniqi fiton. Aty ekziston një problem. Dallon shumë. Aty ekziston një problem se e ki pulsin shumë lart, domethënë duhet prapë me puls shumë lartë. Unë me menaxhu me vetën. Shumë rëndë, kur ta kish pulsin për 180 me reagu, domethënë, po na kemi punu në kondicion, në forcë, në gjitha që me konë shumë përgatitun, edhe rezultati është treguar. Juan, si e keni pa këtë luftë Krasniqit që e zhvilloj, edhe këtë fitore, sigurisht? Ka pëlqyer shumë, është konë një luftë që e kam prit në fakt, unë gjithmonë pres, domethënë fitore të bindshme. Unë thashtë dhe më parë, na bashkëpunojmë një kohë shumë gjatë. Nëse dikush i njen mundësit që i ka Agjiu ose potencialin që i ka të tërin, atëherë njohën fakt se e kam përcjellë shumë nga njëra anë, domethënë edhe si ka mënyra teknike, si një njerë që e adhuron boksin shumë, edhe kështu që na folim shumë për duele, folim për training, çdo natë bisedojmë se si ka shku dita. S'ka temë tjetër, s'po dyshoj. Aty është problemi, edhe jam rrjedha 100%, domethënë e di në fakt se në çka është në gjendje, e di se cilin duel çka na pret, ku janë rreziqet, edhe di se ku i kemi përparësitë. Mirë, po çka është kryesorja, e kam besimin 100%, edhe di se zhgënjim nuk kemi. Nëse flasim për humbjet, atëherë kanë qenë humbje në duele për titull botnor, kanë qenë humbje, sidomos humbja e fundit ndaj Abraham ka qenë një humbje goxha e barabartë që një gjyqtar madje ka vlerësuar si barazim. Çdo kush është pak më ndryshe, mirë, por nëse ballafaqohesh shumë me boksin, nëse përcjell në boksin, se i shikon mira duelet boksit, atëherë keni farë shikueshmëri krejt tjetër edhe i shën gjona ndryshe. Unë jam shumë i qetë kur i shoh meq, edhe pse ato emocione private janë mirë, po nga ana sportive shumë i qetë, e di se është i përgatitur 100%, e di se
për këtë shkak edhe lëndimet, domethënë nuk rrezikojnë të jetë shumë të larta, domethënë çdo gjë është në efektivitet shumë më të mirë kur je i përgatitur. Është një njeri që jeton për sportin. Është një njeri që në historinë e boksit shqiptar, domethënë shënohet shumë lart. Në fakt është boksier më i suksesshëm shqiptar i gjitha kohërave. Ne kemi pas boksierë që kanë qenë në amatorizëm, kanë arrit diçka, kanë arrit edhe medalje, mirë po ata nuk kanë arrit kur në boksin profesionist me shku kaq lart. Kurse nëse dikush e shtron pyetjen se okay, atëherë si mund me kombinu një karrierë amator me ato të boksit profesionist, unë jam me mendimin që karriera e boksit amator është në fakt vetëm një shkallë për me kalu te boksit profesionist, ku secili ka ëndër. Nëse folim për Floyd Mayweather, ai në boksin amator e ka marrë një medalje, po askush nuk e ka njohur. Tek kur ka dalë në boksin profesionist, është bodi kush. Domethënë, që boksi profesionist është fakulteti gjitha ose universiteti gjitha shkollat. Okej, regjia do të na jap raundin e 10 aty ku po besoj ishte më i miri i gjitha raundeve, edhe do të na komentosh, Robin. Çfarë ndodhi? Kishte vetëm dy humbje Husi, edhe nuk ka rënë ke ju asnjëherë. Pse nuk rënë tu? Farë goditje pranoj është e pamundur si që ndrojnë këmë? Ka një kundërshtar i përgatitur fizikisht, psikikisht edhe normal që edhe në këto situacione shumë të këqija ka kallëzu një përgatitje shumë të madhe. Domethënë është mundu edhe këtë situacion mos me kallëzu që është keq edhe ka luftu. Po unë në ranin e parë në rundën e 10 e kam ndjen, domethënë në dorën tem që është koni një shumë e rëndë. Edhe pse ai nuk e kallëzoi ke vetëm, por kur tek e kam ndjen atë ranë që është shumë e rëndë, nuk jam dalë, kam vazhduar ta sulmoj, po prapë e kam dëgjuar trajnerin që thëjke mos rreziko. Edhe veprova në ato shkon normal se fitura ishte jone, edhe në rundat e parë ishin tanë, vazhdova ta ndëgjoj trajnerin edhe kështu që doli mirë. Kemë kalu shumë mirë. Okej. Pasi e pranove ripin jo shpërtyet në lot. Po, do të shohim edhe momentin kur e morët ripin. Çka ndodhi, Robin? Është konë një moment shumë i veçantë, se si fëmijë, domethënë e kom pas, është konë diçka e pamundshme me pas këtë rip TBU-s të Evropës, është prej rrypave më të lashtë, domethënë që ekzistojnë për çdo verzioni, kështu që jam një shumë krenar që me mundin tem, me punën tem, jam ardhë, kam kalu shumë historia domethënë këtë sport, edhe jem konë historia që kam ndje edhe shumë dhimbje, jem konë edhe shumë i mërzitëm, po prapë kom vazhdu me një besim shumë të madh që kam me arrit këtë ditë dhe kam me përjetu këtë ditë. Kështu që kur erdhë këtë ditë është konë për mu diçka një ëndër që u realizu, që e kom pas një ëndër prej si fëmijë, edhe është konë nashta momenti më i mirë në jetën tem. Po besoj që nuk keni qajt veç jo. Jo, edhe kjo, kur e di që me të vërtetë... Unë s'kom pas kamerë në atë moment, edhe s'm ka po e kom një familje, e kom krejt, i kom me shumë emocione, jem konë gjithë shumë ngusht me vetë-vetën, normal kur e di që i kam shliru gjithë, jem konë shumë të gëzuar, shumë të kënaqur, shumë krenar me mu, është edhe ajo është një ndjenjë aq e madhe që është konë zor t'i pres lot atë natë. A ka qajt Heidi? Heidi e ka përfundu vetën pak ma përparë, ka qajt disa herë në hotel, kur më shike u mërzit, kë më ushtoj, i pikshin lotë, mundoj ke mu duru para meja, unë e kesha me të zemë dësha me abu që mos një vetin kesh duhesh me besu shumë mu, edhe kjo beson, e ka një besim shumë të madhë nu, se i ka pa përgatitje se sa jam i përcaktum, sa jam i koncentrum, sa jam i disciplinum, e di që e ka besimin, se mos me pas besimin normal nuk ish i shkon aty prezent, po normal që jemi shumë njerëz emocional dhe derdhet edhe loti. Me çka e festut fitoren Mangej? Me shampanjë a me ndonjë ushqim tradicional? Jo, do ta shohim një video, fillimisht do ta shohim një video, regjia do të na jap, pastaj do të na komentoj Robini. 3 times you've cooked for him, always exactly on weight, no compromises. What can he expect now from you? Now he would like to eat flea. It's a Albanian specialty. It's flea, and many dessert, chocolate, and every bad, all of the bad food. So, but yeah. Heidi të premtoj fli.
E mbajti fjallën. Po pa tjetër, normal që jemi ushqy normal. Dy flija, Sidomos kur të vesh këtu në Kosovë dhe din që e kam shumë qef, ku të shkoj, veç kemi bo fli për ty. Jo, normal, me alkohol nuk kem festu, nuk festoj, s'kam pi kur në jetën teme, dhe nuk është diçka që kam bon mu t'lumë, se bon mirë mu knaqë, se bon njerëz të mi që ka i du, njerëz të mi që ka m'jepin energji, me ata e festoj, me ata du mi kalu momentet e para, edhe ato me ata festohet, atëherë shpërndahet me tjertë, po s'ka nevoj diçka me pas alkohol për me festu, kër i kam njerëz të mira, edhe kër i kam njerëz të mi afer, festohet shumë mirë. Luan, sa është kënaqësi me punu me një bokser super disiplinum që është Robin? Jem ka fundi nëse mund të mos gjatësht. Është kënaqësi e madhe, me të vërtetë, më thonë na e shijojmë çdo ditë, sikur para duelit, i shijojmë ato ditë e fundit rreth duelit, edhe ditën e duelit, kalojmë shumë mirë, më thonë janë momente që nuk i harrojmë për kohë gjatë, edhe po e vazhdojmë këtë traditë, domethënë në fakt jemi në kulm të karrierës, mirë po besoj që kemi edhe një ardhmëri shumë madhe. Kemi pas domethënë edhe disa duele shumë të mëdha, ku kemi me kalu shumë mirë, si u që thashtë më parë, domethënë pritshmëria është e madhe, për shkak se detyra që i ka Haxhiu i kryen me shumë merit madhe, i kryen me një vullnet të madh, me një pasion të madh, edhe e ka me siguri dha qëllimin që gjithë kombin shqiptar me botë lumtur për ato që kur jem të qëllimet, sa është afër do të jetë hera e tretë që do ta sfidoj titullin kampion bote. Shkurt që edhe këto pyetje ta bëjmë edhe Robinit. Këto gjëra varen nga shumë faktorë, mirë po do të shohim, domethënë aktualisht në kategorinë super të mesme ka disa lëvizje, edhe do i presim në javët e ardhshme do i presim disa duele që kanë ndodhur, edhe do të vendosim. Është e mundshme që me mbrojtje konkrete ndonjë datë nuk po e përmendim. Na kemi në plan 8 orë 9 orë me mbrojt titullin në fakt. Mirë po, nëse titullin e EBU. Titullin e EBU-s. Me mbrojt një herë si kampion i Evropës, me dalë në ring edhe me vërtetu që unë jam këtu edhe jam i pari vazhdimisht. Edhe ndërkohë jemi në numrin 13 botës në WBC. Besoj që edhe federata tjera ndërkohë kanë me fut në top 10-ën. Kështu që nuk kemi në fakt ngutje, domethënë se ajo koha kur ka qenë shumë i ri, u shkon pak më ndryshe. Moshën 26 vjeçare ka shanse me boksu për herë të parë për titull botës, u shkon diçka që e ka dashur gjithçka, domethënë vetëm duam me boksu. E tash jemi në moshë tjetër, e kemi edhe atë provojën shumë të madhe, edhe çdo gjë e morëm me qetësi, çdo ofertë e shqyrtojmë me shumë seriozitet. Edhe të shohim, domethënë besoj që keni me pa shumë duele të bukura të mëdha. Robin, do të jetë hera e tretë që kur t'ju vjen rasti ta sfidoni titullin kampion bote, psuat nga Nathan Cleverley në vitin 2013, pastaj Jürgen Brema në 2015. A do të jetë e treta e vërteta? Pa tjetër, besoj, ju kam thonë gjithmonë që besoj shumë në vetvete, edhe në punën tem, është qëllimi jem kryesor që ja kam dhënë vetës fjalën që këtë titull do ta sjell në Kosovë. A do të ndërroni kategorinë apo do të qëndroni këtu që jeni në super të mesme? Jam i gatshëm në 2 kategoritë të boksoj. Ku të vjen oferta më përpara, domethënë për titull botës, normal që jam i gatshëm. Po edhe e tha dhe Lani më parë, është dëshira jemja edhe komplet klubit, ekipit tem, se po du edhe me trenerin tem që jemi të punu, të bashkëpunu, po du të pjekem edhe pak më shumë së bashku, ta bojmë edhe një mbrojtje ose 2, edhe është e bojmë me kënaqësi se ky titull ka një vlerë shumë të madhe në Evropë, edhe është një kënaqësi të jesh numri i parë në Evropë, se gjithë sportistat që kanë në Evropë që të kërkojnë murrej me numër nishin. Edhe sidomos ka qenë rëndësi domethënë që një boksier kampion Evropë i EBU-s, është federata që ekziston që 72 vite, ta ngrej flamurin shqiptar pas kësaj fitore. Besoj që keni ato pamje, domethënë shkon diçka për gjithë tifozët që kanë qenë në sallë dhe miliona shqiptarë që kanë shikuar këtë duel, shkon diçka e jashtëzakonshme, do të thotë hera e parë. Shumë e mirë është ai moment. Aktualisht vendin e parë në botë është George Groves, pastaj Gilberto Ramirez, Chris Eubank Jr. Sa do të jetë i vështirë, do të po flasim për këtë kategori, po folni nga boxing record, pozicionimi i tyre, sa do të jetë e vështirë kundër këtyre emrave sfidimi i titullit kampion bote? 100% e vështirë,
Po, është shumë, Me qëse edhe këta kanë humbje, sidomos Groves në zgaboj 3 humbje i ka në karrierë. Groves, Eubank, gjithë kanë humbje. Po. Jo, më do këtë... Jo, Ramirez nuk ka. Ramirez është i pamposhtë I pamposhtë, nëse nuk ka baj. Janë- Si do qoftë, janë kundërshtar shumë të fuqishëm. janë sportista, janë kundërshtar shumë të fortë, edhe normal që janë me merit, janë emnat që ka i ngjebota, po për ata me punë kanë arritë edhe ata, kështu që jam edhe unë i gatshëm të sakrifikoj të Ata janë njerëz. Edhe të vazhdo normal që nuk e kam, është qëllimi jam patjetër, s'është më rëndësi se kush do të jetë përballë meje, qëllimi jam është që një ditë ta kem atë titull. Krasniqi, a ke ndonjë premtim apo ndonjë mesazh për shikuesit e Klan Kosovës edhe adhuruesit e sportit? Që janë shumë shikuesit, sot më shkruajnë nga Austria, Gjermani, Skotësi, Island. Do të thotë, po besoj që komplet shqiptaria krenohet me ty, po filloj prej vetës. Faleminderit shumë. Ata që kanë besu deri sot i falenderoj shumë nga zemra, po edhe ata që s'kan besu ose që janë zhgëny. Ata që s'kan besu, ja ku është? Jemi këtu ku vazhdojmë të punojmë edhe besoj që keni me pa edhe shumë ndeshje, shumë të forta, shumë të mira, edhe besoj që çdo sukses do të ndaj me normal me kombin tem shqiptar. Me dëshirë, do të ambrosh këtë titull apo do të luftoj për titull kampion bote? Ta shohim si vin planet, jam i gatshëm për çdo sfidë. Më të vërtetë jam i gatshëm për çdo sfidë. Çështë që vjen radha si këtina si atinaj e i bëj dytë me shumë qejf të madh dhe me pasion, edhe jam shumë krenar, edhe këta ta mbroj, po edhe boksoj, edhe sidomos me boksu për titull botës është një punë shumë e madhe me ardhur deri aty. Duhesh me kon shumë punëtor, me kon pjesëtar i asaj finale, është diçka e papërshkrueshme me arrit atë qëllim. Shumë sportista në krejt botë kanë pas ëndër me ardhur vetëm një herë me boksu për titullin e botës, vetëm me kon një pjesëtar. Kështu që edhe këta e mbroj me shumë qejf, po të jem edhe pjesëtar i titullit botës i finales botërore është diçka shumë e madhe. Okej. Luan, a kemi shtu diçka? Po, patjetër. Do të thonë, unë kisha pas qef pak me vu në çështje këtë punën se kur flasim për boksin profesionist, se çka është boksi profesionist të ne të sportit shqiptar. Na po flasim shumë për futbollin, po në futboll me kombëtarët tonë ose me kombëtarët tonë. Mos përmend logo se në zgjatë emisionit. Nuk kemi logon mos e përmend. Kurse në boks, boksi do thotë është në Evropë sidomos krahas futbollit edhe formulës ndër 3 sportet më të shikueshme në botë. Domethënë që ka shikueshmëri shumë të lartë. Edhe në këtë rast me kampionin Haxhi Krasniqi jemi numër 1 në Evropë. Kjo e ka një domethënie shumë të madhe. Nuk e dia e ka çdo kusht të qartë këtë punë. Kjo është kanë rëndësishme shumë e pas secili parasysh, edhe dikush që nuk e njeh Haxhiu mirë, vetëm kisha mund të më thonë se është një me vlera njerëzore shumë të madhe që është pikë themeli. Jo, në fakt që po ndërhyj. Veç po besoj që edhe Juve, edhe Robinit i intereson vlerësimi i njerëzve që njohin boksin. Jo i atyre që s'marrin vesh në boks. Tek e fundit. Kampion të mëdhej duan nga të gjithë. Do thotë nëse ty dojnë vetëm ata. Po besoj që e duan të gjithë. Po, jo se na kur flasim. Po besoj. Patjetër, mirë po ka njerëz që nuk e shikojnë boksin shumë ose deri në këtë moment nuk e kanë pa. Mirë po tani le të zgjohen, le të shohin, le të ndjekin se me të vërtetë kam me bo krenar se është një me vlera shumë të mëdha detare, që deri tani unë njoh gati gjithë boksierë shqiptar, por janë të pakët ata që kanë arrit deri këtu me vlera kombëtare. Për fat keq, jo gjithë i kanë mbështet vlerat kombëtare. E kam një apel të gjithë boksierë shqiptar që marrin pjesë do të thotë në arenën ndërkombëtare. I lus që me dinjitet të na prezantojnë. Kjo kishte qenë shumë mirë, sepse në boks ka shumë federata, ka shumë nivele, klasat ndryshme, ligja 3, 4, 5. Dhe nëse garojmë aty, nuk është mirë me mendu që jemi të garuar në ligat para, sepse në radhë parë vetes nuk i ndihmon as pak. Do thotë kishte me qenë shumë mirë për boksin shqiptar në mbarësi që të gjithë ta marrin me seriozitet, ti vetën spari ta qojnë atë drejtimin e dur edhe gjithë ata që i ndjekin, se mos të kalojmë në tema ku askon fundin nuk e bën krenar. Okej, faleminderit shumë. Gjithashtu. Roben, me krejt këto fjalë që i tha Luani, po të falenderoj edhe një herë që një kampion i madh si ti, gjithmonë pas çdo fitore vjen në studion time dhe e jep këto emocionin që gjithmonë është interesante dhe shikuesit e ndjekin me shumë korrështje. Faleminderit edhe ne shumë. Turoj mas pari shëndet edhe gjithat mirat.
Faleminderit. Faleminderit dhe shikuesve, ka sponsorë maket. Natyrisht do të jemi nesër mbrëma në të njëjtën orë. Ju e keni portalin e Klan Kosovës e po ashtu edhe faqen tonë në Facebook Sporti në Klan Kosova për të gjitha të rejat e sportit vendor dhe tashmë atij botror. Faleminderit që jemi nesër. Natën e mirë.